këtu del edhe një nga lidhjet më të fuqishme të Edi Rams, i cili ka për flamur, flamurin e Beogradit, ka për atë dhe të vërtet Serbin, ka për Zot, para që vjedh së bashku me Aleksandar Vučić, sepse afere e djegësave me 420 milion euro është asnjë e dhjeta e aferës shumë miliarde të portit të Durrësit. Ndaj dhe ai flet dhe ambath, vjen në parlament si i kalamendur nga droga, për çart kërcënon me skapin e partisë dhe gjykatat e partisë, por e vërteta është se për çdo aferë ai do të përballet me drejtsinë, veçanërisht pas kalimit të ligjit të heqjes së parashkrimeve për qeveritar. Sidoqoftë, fjalën më të fuqishme e kanë qytetarët me datën 12 nëntor, e cila do të jetë revolta popullore e shqiptarëve kundër këtij regjimi që nuk ndalet së vjedhuri ata. Skenaria është protesta më e madhe që ka pa vendi ndonjëherë. Qytetarët do shprehin mllëfet dhe urrëtin e tyre ndaj një regjimi që ja u ka bërë vendin të pajetueshëm. E ka tjetërsue, u ka tjetërsue flamur atë dhe çdo gjë.